Janë kthy prej Austrisë dhe me hap restorante. Unë jam kthy thjesht që kam dashur vendin e kam dashur të dhon kontribut në vendin tonë. 17.500 euro kena filluar në fakt ndërtimin e restorantit. Sa ka pas shpenzime restorantit? Gjysmë milion. Qave 70.000 euro në vit I kena investu për afërsisht. Normal, një kredi aty, një kredi këtu. Por fatmirësisht investimin e kena nxjerr. Thjesht dashnia ndaj vendit do qenë aq e madhe që neve nuk na ka interesu, a muj me pas një rrok shumë më të madhe në Austri, po a muj me pas një jetë të qetë në vendin tonë. Shumica më thoshin që ti je budall. Thosha, po e di, budalla çka s'bën, thejet edhe në shtëpi vet. Nuk ja vlen me shku diku tjetër me jetu kur e ki mundësinë vendin tonë me përparuar. Ne I kena pas prindit asi njerëz që nuk gjithmonë na kanë mësuar me dash vendin. Ka o di qëllimi që ne do të kthehemi. Përshëndetje për krejt miqtë e mi nga unë Eliona. Jemi arë sot në fshatin Poslisht të komunës së Prizrenit. Nëse veç po e shefni mbrapa meje, është burimi I gurrës, jemi tek një restorant. Kemi arë të Selver Islamaj, djali I pronarit I këtij restoranti, për me na tregu pak për restorantin masi veç që ka një veçanti shumë të bukur, e krejt kjo mbetet me na tregu veç nga Selveri. Selver, përshëndetje për juve. Përshëndetje. Ç'është po kalani? Mirë, shumë faleminderit. Na jemi arë sot me ju vizitu edhe me pika një kafe në restorant. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjatëm. Tregom pak, duke hyrë në restorant, tregom për restorantin se ç'është duket, krejt çka ka të veçantë. Po, ç'është duket, neve s'na lën përshtypje shumë se na që tu për çdo ditë, shohim. Kështu që Ç'është duket njerëzve që vinë me vizitu këtu? Po, me atë sa keni mujt me pa. Po gjithmonë befasishëm se nga jashtë nuk doket shumë I madh restoranti, po kur rinë mrena ai efekti që kona më I madh se ç'a menum është. Edhe e kena bërë shumë natyrshëm, me drum, me gur, kena lënë një aspekt, nuk kena investu në çështje moderne, po më shumë klasike kemi marrë. Dhe kjo ju le përshtypje se druni, guri, uji, këta janë të gjithë elemente natyrore dhe janë shumë qetësuese. Kjo pjesa e ujit, po është shumë e veçantë, po I shohim edhe peshqit e vogël. Edhe e dim që nëse veç ka ujë të një restorant është shumë e relaksume se sa që mundemi me gjetë tek restorantet e tjerë. Po. Ku I merrni peshqit? Po, ne I kena marrë peshqit e ky Gurra Bes, që është farmë e peshqive këtu afër. Dhe ata punojnë që më shumë se 20 vjet me këtë profesion. Edhe I qesim këtu kryesisht për dekorim, kena kultivuar edhe vetë një kohë, por është shumë e mundimshme për arsye se ka edhe egërsina që pihan peshqit, e ne s'po kemi kohë mi mbrojt të gjithë kohës. Është mundimshme mi mirëmbajt këta? Po, është mundimshme për arsye se çdo ditë mungonin peshqi këtu dhe dikur e pam që nuk ja vlen bara qiran, se tërkohën u desht me nuk e kena bën në mënyrën që I bëjnë këto farmat e peshqive me beton, me izolut total që mos më mujt me as lundra që është gjatari peshqive kryesisht dhe ka ndodhur që brenda dite I kena po ka 2-3 copa të peshqut të ndam, dikur e kemi armë përfundim që I mam peshqit veç për dekorim, edhe se këto shumohen vetvetiu, se janë e gërsu shumica, e kemi edhe peshkun e Valbonës, I cili është I bardhë. Kemi këtu? Albin, po, kjo është peshqi I Valbonës I thënë këtij të bardhit. Unë me po edhe kamera me fokusu këtë pjesën e peshkut, janë shumë të veçantë, apo pse po rrinë me një vend? Po nuk rrinë me një vend, arsyeja është se uji ka lëvizje, nuk vrejet, për shkak që është shumë I pastër, por ka një shpejtësi goxha të madhe. Ajo vrejet nëse hedh diçka e sheh se çfarë lëvizje të shpejt ka në drejtim të rrjedhës ujit. Po më me gjetë diçka me pasë që po reagon me ju gju. Ne marrim një plot këtu. Okej. Pa menojnë se është ushqim. U largu. Okej, ajde edhe Selver po vazhdojmë po edhe brenda si që duket restoranti, edhe me na tregu shumë tepër se kaq. Në rregull. Është e kemi bë këtu një lloj tendenca ka qenë akvarium me bë. Dhe I kena majt peshqit këtu mrena, por ka pas probleme që ngordhshin peshqit e vegjël shumë. Edhe dikur erdhëm përfundim që e lëm për veç rrjedhje të ujit se ka burime mrena në restorant. Dhe u desht me bën një zgjidhje që ai uji me dal jashtë lokalit. Dhe kështu që e kena bën me gjom me ecë sipër saj,
munde me i ka drita që mu i mi dhe dritat, dhe jena të planifiku tani me bo ndoshta, si të mund të gjejmë, gafore dhe mishtin këtu, ata e kanë nevojë një ambient të tillë, mund të përshtaten shumë lehtë dhe nuk e kanë të mërzitshëm dhe nuk kanë nevojë me mu kujdes aq shumë për ta se peshku ngordh, sidomos trofta shumë i ndihshëm në moshën e vogël, se i nevojitet oksigjen pa ndërprej. Dhe këtu uji nuk ka lëvizje me ramje, dhe kështu që mungon pas kjo 105 metër kanal, dhe këtu diku ka fundi mungon edhe oksigjeni mjaftueshëm për peshkun. Po. Tu e ditë që në kësi lloj ambienti po gjendet restoranti, besoj që edhe menyja e restorantit është kryesorja specialja për peshk. Është peshku pjesërisht si menyja kryesore edhe se kërkohet për arsye se shumica e shohin peshkun në ujë, e shohin ujin dhe automatikisht ju shkon mendja te peshku. Por ne kemi menyn, mund të them, ndërkombëtare, ka tradicionale shqiptare, tavat e përgatitjet para gjellat, por kemi schnitzel vieneze, kemi taraket vienez që i thëjnë tash miki edhe emni si i thëjnë se Zwiebel rostbraten, në fakt. A mund të bëjmë po edhe menyn për patjetër, po. Dhe këtu kemi steakat amerikan që janë, për shembull, në skar, kemi karkaleca, koc, levrek, kemi skënderbe, pleskavicën e sharrit e kemi. Mandej janë tipik vieneze, vina cordon bleu, schnitzel vieneze, përgatitjet e ramstekit, biftekit i bëjmë sikur në Amerikë. Për shkak se vllau vjen nga fusha e gastronomisë dhe aty i ka mësu format e përgatitjeve të siç bëhen tradicionalisht në vendet e caktuara, peka vjen edhe origjinal ai ushqim i cili përgatitet. Kështu që shnicla përgatitet në mënyrën vieneze dhe në shumicën e vendeve dhe shnicl pule, se shnicla vieneze është me mish viçi dhe shnicla pule është shnicl pule, por mishi para se me u bën shnicl do të rrihet mirë, të zbutet. Dhe shumica befason se pse kjo shnicla e ju është në ryshe, diku tjetër e ka shijen tjetër. Arsyeja është se e zbut mishin përmes rrahjes. Po du me e ditë se çka ka krejtë në fund kjo meny, do të thonë ka diçka speciale çka e përbën? Po, në menyn e kemi një përshkrim të shkurt për arsyeën se jena ardhur në Kosovë dhe pse e kena hapur restorantin. Është edhe një përshkrim i shkurt për traditën e fshatit, se ky fshat ka qenë gjithnjë vend banim që i ka tërheq turistët. Në vitet 50-60 ka foto që kanë ardhur nga qyteti me bë piknik, ose kanë ardhur thjesht shkollat me pa këtë burim, për arsye se nuk ka pas për rreth asnjë shtëpi, veç burimi ka qenë edhe shtëpiat i cilët janë këtu diku 30 shtëpia sa ka pas më herët, ata janë pak më larg burimit. Por duke zbrit për vendeve tjera, tani edhe afër burimit i kemi, dhe është një hartë e vjetër që e kam postu këtu, ku e përshkruan parafërsisht vendbanimet me emën tipik shqiptare që kanë ekzistuar në mesjet. Nuk do me thonë që janë të gjithë vendbanimet, po veç emni që ka ekzistuar si emën tipik shqip, se kena hoqën në qytetit e kemi, po konsiderohet jo emën shqip. Dhe për atë arsye nuk është në hartë, por shumica vendbanimeve dhe ky fshat gjendet gjithashtu në këtë hartë të plasuar këtu në meny. Përndryshe menyja është e pasme, edhe përgatitjet bëhen gjithmonë të freskëta. Çdo mëngjes kemi blejmë materialin në qytet dhe peshkun e marrim te Kojshia, sidomos në shumicën e rasteve kur nuk është sezon e dendun, i qesim peshkut edhe i lëm disa ditë në ujë të rrjedhshëm, për arsye se pastrohet edhe mishi më shumë. Kështu që bëhen edhe, si me thonë, si peshk i egër, një krahasim i tillë. 10 ditë parafërsisht i nevojitet peshkut më e pastru komplet trupin e vet. Tha që edhe vllau juaj e ka të përfunduar, do të them, gastronominë. Po. A është pjesë e kuzhinës edhe ai? Ai është pjesë e kuzhinës, po është gjithmonë i marrueshëm, sun e zen ato. Nuk i don kamera. Ai sikur me pas nuk e di, nuk i pëlqejnë kamerat, po i ka diplomat, më ia u tregu edhe diplomat që i ka kryer në Austri. Dhe e bën këtë punë e bën që 27 vjet. 27 vjet. Po.
Mund me thënë, si thënë atje është, gjermonët e thënë në alta hund, qani plak në këtë aspektin, që ky mo është mësu edhe është pjekt në këtë fushë të gastronomisë. Selver të regon pak për pjesën e biznisit, do më thonë restorantin e ju jeni këthy prej Austrisë edhe keni hapë restorant këto. Regojmë që shka shku krejt kjo proces edhe ka ardhë ideja për me ardhë në këtë fshat edhe me e hapë një restorant. Ideja pse në këtë fshat është se e kena pas tokën këtu. Në thonë edhe shtëpinë e kemi pas ndërtu me para luftës, por fatkeqësisht u shkatru gjatë luftës dhe u dasht me rindërtue. Dhe ideja ka qenë që në rindërtimin e sipër me e bë edhe një restorant. Jo kaq të madh që e kena bërë tani, por ka qenë si mendim me e bë një restorant pak më të vogël dhe me nxit turizmin me njërë pas luftës. Po në atë kur kemi qenë shumë të ri, vllau dhe unë, dhe nuk na kanë dëgju askush, edhe se u ditë që mundet me pas. Dhe dikur, kur është bën shpërndësimi i tokës që e kena pas të dalja autostradës, sot që është, atëherë ne kena pas bablokin, ne i thënë bablok, a ne i thënë babgjysh, a i ka thonë tokë, para e tokës shkon tokë. Nuk ka drejt më u shfrytzu për diçka tjetër. Dhe ne me atë mendsinë e tij e kena pas marrë një shumë tepër të vogël. Por shumë ka 17.500 euro për 25 ari. Do me thonë diku 800 euro arin s'na kanë marrë, kanë fush. Nuk kupton që sot ajo vlerën e diku 20.000 euro, 15-20.000 euro e ka sot vlerën që ajo hapësirë veç një ari. Por nese, baba thaj ke me rëndësi shtetin e të përparon. Dhe me që ato 17.500 euro kena fillu në fakt ndërtimin e restorantit. Edhe investimi u bë shumë më i madh, por na u dash disa vite deri kur ne kena kompletuar, kena përfunduar dhe puna dërmues është bë vetë nga familjarët, baba, vllaznia dhe i kena punu shumicën e punëve për me kursye edhe në njënën anë. Se normal, u desh me këqyrë që mës me u kon kosto i aq e lartë që s'përballohet. Sa ka pas shpenzime restoranti derisa ka ardhur me një pikë që është kompletu? Gjys milion. Milion. Po, është diku gjys milion, po mund të them për 7 vjet po kon investimi. Kështu që nëse e marrim diku i bën të 60-70.000 euro në vit i kena investu për afërsisht, që është një shumë normale nëse punon, se të gjithët kanë punu jashtë, unë veç isha pas këtu në Kosovë, normal, një kredi aty, një kredi këtu, se pa kredi edhe nuk shkojnë pësane. Por fatmirësisht investimin e kena nxarr. Kjo është më e rëndësishmja dhe tani jemi të shku në atë drejtim me stabilizu biznisin edhe me këqyr mundësia për zgjerim më vonë. Tregom që shkarët ideja prej Austrisë këto. Do me thonë, pse me lanë Austrinë për me hapë një restorant në Kosovë? Ne i kena pas prindit asi njerëz që nuk gjithmonë na kanë mësuar me dashur vendin. Gjithmonë kanë thonë Kosova, sidomos pak para luftës, po pas luftës o ditë qëllimi që ne do të kthehemi. Po para luftës baba dhe nona neve na thoshin, shkollonu, mësoni, dikur do të çlirohet vendi dhe kur çlirohet, ka nevojë vendi edhe për njerëz që kanë pa, kanë mësu, janë shkollu diku tjetër me prunë njohuritë e tyre me prunë vendin e vet. Dhe neve kjo na ka hyrë punë, sidomos ideja që do të me dash vendin. Dhe nëse e don vendin, vendi ti hap mundësit ty me përparuar. Kështu që ne, që më thënë, që edhe të fëmijët e vllaut vret kjo. Ata janë lind, janë rrit në Austri, po e dojnë Kosovën shumë. Edhe ata gjithmonë thënë gjagji, çish muj më kthe edhe në Kosovë, çfarë profesioni i shkon mirë me bën në atë që mundet edhe në Kosovë me pas të ardhurën. Kështu që edhe ata janë të kryer shkollimet në drejtime të caktuara që mundin me pas edhe perspektivën në Kosovë. Kjo thjesht dashnia ndaj vendit do konë aq e madhe që neve nuk na ka interesu, a muj me pas një rrok shumë më të madhe në Austri, po a muj me pas një jetë të qetë në vendin tonë. Kjo konë arsyeja kryesore. Do të thonë, ju edhe nëse veç e keni rrinë një rrok që ju ka mbulu me shpenzime me krejta nevojat e juve që i keni pas në Austri, do të thonë, më shumë me rëndësi ka pas rikthimi në vendlindje. Jo veç nevojat e këto, mund të them që unë kam pas shumë perspektivë të madhe edhe në Austri. Kam punu në Ministrinë e Mbrojtjes 6 vjet e gjys, gati 7 vjet.
dhe kam pas perspektivë me vazhdu në Ministri i Punëve të Jashtme në Austri, por nuk e di, nuk ma ka dash më kur jeta atje. Dhe shumica më thoshin që ti nuk je normal, ti je budall. Thosha, po e di, budalla çka s'bën, kthehet edhe në shtëpi vet. Kështu që dikur e kuptuan që unë e kam kriju një bindje që do të kthehem në Kosovë dhe shoqënia që e kam pas në Austri, dikur i ndërzu ka, okej, me këtë njerëz mund të bisedosh lidhur me çështjen e kthimit në Kosovë. Me kreta që i ke pas, i ke lon anash edhe i e kthy këtu, domethënë, po tregom a ja ka vlejt. Po, tash me këqyr kanë një aspekt, nuk munde me bë këtë krahasim, a ja ka vlejt as ja ka vlejt, për arsye se tash nuk e di në çfarë mënyrë kishin rrjedh gjonat në Austri. Por unë mendoj që ja ka vlejt, për arsye se unë e një kënaqësi, një qetësi në vendin tim. Qohem mëngjes, punoj punën që më pëlqen vetë me punu. Pa marrë parasysh çfarë punë punoj, unë punoj punë ndryshme edhe në Prishtinë ku jetoj. Gjatë sezonës jam kryesisht këtu, për me ndihmu edhe biznesin familjar. Por nuk e kisha ndruar asgjë. Sot për sot a mendon që nësha ka marrë një kohë që kime u kthy në Austri? Ja, nuk ka marrë një kohë. Unë mendoj që tash diku 43 vjet i kam bën edhe 11 vjet i bëna në Kosovë. Nuk ja vlen me shku diku tjetër me jetu kur e ki mundësi në vendin tonë me përparuar. Pa marrë parasysh sfidave, ballafaqimeve që i ke në vendin tonë, është vendi yt. Kjo duhet me pas parasysh çdo kush që don me u kthy në vendin e vet. Nuk ka arsye me s'u kthy. Jo, çka thot filoni fisteki, jo, njerëzit janë mentalitet. Unë nuk kthena për njerëz. Unë nuk jam kthy për kërkon, për asnjë njeri. Unë jam kthy thjesht që e kam dashur vendin, e kam dashur me dhënë kontribut në vendin tim. Se me filluar me njerëz më marr si në Austri, si në Gjermani, si në Zvicër, si në Kosovë, si në Amerikë, ku të shkojsh. Po morë me njerëz kur s'ki me përparuar njerëz. Se njerëzit gjithmonë janë pengesë. Pa marrë parasysh ku jetosh. Miqtë mi, ka që kishte nga kjo rrëfim, suksesi mundemi me e quajtë sa i përket familjes Islamaj, saktësisht djalit të pronarit Selver Islamaj. Do me thonë, restorant Burimi është një restorant me cilën si familje janë kthy prej Austrisë, konkretisht prej Vienës, për me punu këtu edhe me hap restorante me cilën po thojmë se ja ka vlejt shumë, edhe pse specialiteti kryesor i këtij restoranti është peshku. Megjithatë mundësia për me hangër pesh na ofru. E tash është momenti për me e vërtetu që ja vlen me hangër peshk. Edhe pse unë nuk e preferoj si ushqim, nuk muj me e preferu, po sot gjithçysh duhet me e provu se po dihet që është një restorant shumë i bukur edhe një ushqim që mundet me i pas kuzhinën, do me thonë prej krejta llojeve austriake, italiane, shqiptare, amerikane, krejta këto i kanë meny, gjithçysh duhet me e provu. Derisa Selveri na servon me ushqime edhe pregaditje që po i bën, na e kemi mundësin këtu me ja u tregu faktikisht edhe diplomat që i ka fitu Betimi, vllau i Selverit, kuzhinieri më i mirë, po që nuk po do me na dalë para kamerave, apo Selver? Fatkeqësisht, ai është shumë i zonur me kuzhinë dhe ai ka dashur që paraprakisht me i tregu diploma që ai ka fitu në Vjenë të Austrisë, pra e ka dëshmu punën që e bën si kuzhinier. Tash unë nuk është që pe kuptoj tamam këtë gjuhë, po që me atë sa na tregoi edhe Selveri, ai ka punu shumë për këtë lami, edhe pse jo kjo po dihet edhe në restorantin që ai e ka tashmë. Do të thonë këtu janë dëshmia që ai e ka tregu veten në fushën e gastronomisë edhe sot po korr sukses. E tash na po e presim bukën, edhe pse unë se më ke pa që thonë ardhëm veç për kafe, po nuk mujtëm me pështu edhe pa e provu peshkun, që thash edhe ma herët unë nuk e preferoj si ushqim, po që sot nuk e kam qare pa e provu me pasi qysh duket. Kam u bo e guximshme me e një erën e peshku se qysh vjen, edhe pa dyshim që po mendoj se ka me e konë shumë i mirë, edhe nëse jonën preferencat e mia, besoj që ka me hi shumë shpejt. Tash është koha, veç me pa ushqimin se qysh po duket, bashkë me ne keni me pa edhe jo. Peshku na erdhe.
Kjo mbetet tash veç me e provu edhe me e dëshmu nashta që është shumë i mirë edhe me konë nën preferencat e mia. Po, unë e krejt që du me ju tregu juve është se po duket tepër mirë edhe tepër i shishëm. Nuk e di tash se qysh ka me konë, po për krejt juve që keni qef me provu peshkun në fshatin Puslisht tek restorant Burimi, e keni mundësi me orë këtu edhe me i provu sepse që kanë shumë të mirë në pamje. E në shije mbetet tash me provu.